Simi kryesori britanive janë vrasjet edhe sa ju kushton. Tani po në Shqipëri ta 200 që do vinë që se di do të jenë kush do të jenë dhe ku do të jenë se shtitë që kanë një marrëveshje digjë që zbardhën se sa do të na kushtet si do trajtohen këtu se e kanë. Jo, parat i paguan në Britani e Madhe. Jo, po me çfarë standardi? Se këtë e di unë se e lexova marrëveshjen. Standardi është thjesht burgjet shqiptare që është standardi. Atje në pjesa më e madhe besoi ata janë të dënuar me shumë, nuk jam të dënuarit me burgime të rënda dhe do ndahen midis kam përshtyven midis Fushkrujës edhe burgut i cili po rinovohet tashmë në Lezhë ende nuk ka përfunduar konstruksioni i plot i saj, besoj atje. Ata që janë pasaj me burgime të rënda me paratët jo, burgjet, po, me para se u fol më herët, jo, pra për formulat e bashkullirit në mbrytjen e kryeministrit atje. Për çdo person, do më thënë, atyre u bie jashtëzakonisht lirë që të paguajnë me tarifat shqiptare, të cilat e kanë me shumë pak koston e qëndrimit në burgjet. Ose, ata e kishin, se kishin, 57.000 57.000 pound. Pastaj do zgjuat atë duke thënë se e gabuar dhe ne kemi 7.000 euro apo 6.000 euro. 7.000 euro. 7.000 euro. 7. Dollar, shteti shqiptar, jo, po nuk e di unë se ato mund të ndryshojnë, por shteti shqiptar, nga që dhe buxhetin e ka në dollar, gjithçka e llogarit në dollar, nuk ka